Μέρα εκτό λουλίου. Α πούμε, θα το καλό ισχύει να το ραντζέι πελά. Νομίζω ότι informuar. Δεν είναι και evacuar, μα προπάρα που δεν είναι τσιμπή. Να informuar, νούκλα λέει μου γονικά. Να την αφήσει μη καλού, αλλά του κάτω τρέχει. Πολιτεία βαστιά και δεν είναι μόνο. Ναι, πολιτεία βαστιά και μου κάνει μου. Παλεντέρ, πολιτεία. Πότε με μαγειά λένε να σπίκει, ένι. Κάνει φλόκ, φλόκ, την κύκα. Τι όμως, το μεταξύ που το λιλούμι δεν τα σύ. Τον θα καπάς και τύρι έχει μπλόντο. Λό, νουκ να θα αντι φάρε, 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 αψολούτη σαφή. Τρε μέτρο, δύο κάτσεν. Καμπλούαρ. Πω, κάτι πάρ, σε ον πάει μπακτή, πούλα γέρα. Και νιέρες τι είναι σπίε. Κάνε ρε γρούα σε εμείς μου σου. Πως δεν έχουν αργούα του, θα μου πάρει. Κούς τα λέμε ρόι, κούς δεν λέμε ρόι. Κούς τα λέμε ρόι. Για αγκενιέστρα. Είμαι εμρούα πρεσονάλιστ. Κένι ψουάρ δε με? Με φίρμ. Καν ψουάρ, ουν φίρμ τι με πίνκι. Είμαι εμρούα πρεσονάλιστ, μος γιε. Ιω λούτε μσιόμ, με κιότ σε ουν. Νουκ δω ατι πενιέρι ούτταμ. Ιω να ηθούι, τσι να ηθούι. Ας εμ να εμρούα, να ας να νιέρζιτ, ας να τυχούστη. Νουκ δω καμάρ νι τσίνδεν μαδιέτα να δυκίνδε. Να τ' μαδιέτα να τσάρω σε αιώ. Κουλιέρδι διόσα. Νουκ δω ατι Në çfarë orë u erdhi? Unë kam dëgjuar një zetor, ka kaluar një tre herë. Zetor se mirë plaçka, nuk e di çan minin, se unë nuk jam këtë, se unë jam rënja, jam në Nevosela. Çfarë kërkoni ti? Çfarë ke? Po kam bërë shtëpinë aty. Unë jam qytetar djalë Muradi nga Vlora. Quhem Baltazar Nanza. Edhe kam bërë një copë kasolle aty, kam një 10 vjet. Jeni mirë tani? U gento. Po tash i mosha vetë të sajnë, si të them. Jeni balti atje? Ja, dhjet. Pula, rosa. Plaçka të ikën ato ushqimet e. Baktit e shpëtuat apo? Ja, shpëtuam e nga këta zotrit. Tani, i lajmëruam që në mëngjes ora një 7. I mëngjesit. Lajmëruam nga të kryetarë një komunës. Tani, s'kam që atë temë, falem deri. Tek, tek, kaloni rrugës këtura, këtu. Pepa, dhe mora me se. Kalo këtu drejti. Pepi, dhe rrëza pepi dhe po. Në dizë motorin, dizë. Gjithmonë zgjidhja jepet që në momentin e parë dhe kjo ka ndodhur që gjatë orëve të paradites në ditën e djeshme bashkë me drejtuesin e njësisë administrative me policinë bashkiake, me drejtorinë e emergjencave civile, ne kemi shkuar shtëpi me shtëpi, kemi njoftuar banorët që kanë banesat më në rrezik në të gjithë territorin e njësisë administrative Novosel, të cilët kanë zgjedhur që të shkojnë tek afërmit e tyre dhe nuk kanë pranuar vendet e akomodimit që ka ofruar bashkia. Gjithsesi ne jemi këtu të gjithë pa përjashtim. Gjithë drejtorët e bashkisë Vlorës, gjithë administratorët janë këtu sepse është pika më e nxehtë e gjithë situatës së këtyre ditëve. Kanani është absolutisht në krye të punëve për të bërë maksimumin dhe për të gjetur zgjidhje. Mjetet e bashkisë Vlorës, ekskavatori, gjithë mahunet që sjellin inerte janë këtu për të bërë këtë bllokim të pjesës argjinaturës e cila është investuar së fundmi dhe që të bëjmë maksimumin për të minimizuar dëmet, por siç e shikoni, është një situatë nga ato të paktën që tregon vënda si nga më të rahat, që s'ka përva ki që ujë të njitet dhe mbi urën e vjetër. Dhe më thënë, është një situatë që do përkujdesje, do angazhim dhe mbi gjitha do sensibilitet qytetar me thirjen time për gjithë qytetarët që kanë banesat e tyre në zona që kanë rezik të largohen sa më shpejt, sepse nuk është ujë ka të papriturat e veta, ne nuk mund të parashikojmë në se çfarë mund të ndodhi në orët në vazhdim, pavarësisht se lajmet që vijnë janë shfrytëzënse në zonën e Memalijait dhe të Përmetit ka ulje të nivelit të lumit të Vjosës dhe sigurisht kjo është një situatë që na jep pak optimizëm. Pavarësisht kësaj, unë mendoj kanan që njerëzit duhet të jenë të kujdesshëm, ne do të jemi këtu, njësi administrative është gjatë gjithkohës në shërbim për të bërë më të mirën. Më mbytën pula e drekë e shejtana në bërë. Gjitha drutë të ikën. Gjitha i. Gjitha i. Po. Kushe në ta njëfni?
Ata janë nga Vlora. Ata dy që kanë ikur me sele? Çfarë kanë aty? Kanë në shtëpi, dhije, lope. Jo çka kanë bërë. Po kur kanë ikur në mëngjes? Ata kanë ikur çmbrëm ata. Kanë çmbrëm me tarak? Ata janë shpejt lumi. Çmbrëm. Kur ka dalë lumi në këtë? Ora, dhire gjysëm. Darkë. Ty çfarë dëmësh të janë bërë? Mua janë pullat, drutë që ikë. Gjitha ta. Po banesa? Situata sikur e shikoni, niveli është kritik në urën e Mifolit, po monitorohet nga të gjitha strukturat vendore dhe mbështetur edhe nga strukturat qendrore. Kemi vënë në dispozicion njësi të forcave të armatosura, në dispozicion gjithashtu gjatë gjithë natës edhe kanë vazhduar të jenë prezent të forcat e policisë dhe të gjitha strukturat e sistemit të mbrojtjes civile. Falë investimin që është bërë dhe i tani, së paku duket që ka pasur në ndikim të konsiderushëm për mos të pasur përmbytje. Shpresojmë në rënjën e nivelit të lumit Vjosa, nisur dhe nga informacioni. Janë rreth 17 familje të evakuara në pjesën e Vlorës, në pjesën e bashkisë të Vlorës, ose të 17. Dhe gjithashtu edhe 15 familje në pjesën e Fierit në Ferras. Janë njoftuar pothuajse që të gjithë banorët në rast të një avarie të mundshme apo të shtimit të nivelit të prurjeve dhe vërshimit të tyre drejt banesave në prezencë suj. Gjithsesi, përfitojmë në rastit të bëjmë dhe një thirrje edhe banorëve të mos këmbgulin në rastin e nevojës për të evakuar, por të bëhen pjesë e zgjidhjes, pasi ky është një fenomen natyror, i cili ka vazhduar prej 2-3 ditësh dhe është i njohur edhe prej kohësh. Por gjithsesi, jemi në dispozicion me të gjitha kapacitetet për të ardhur ndihmë çdo qytetar që do të ketë nevojë. Ka qarku gjiro kafe të pastë përmendet e pelën si janë prurjet. Nga informacionet e fundit, prurjet e Vjosës, nga përmeti dhe në Tepelen, aty ku kemi dhe matësin kryesor, ka rënje të konsiderushme, shkon ndani 4-5.5 metër aktualisht, shka do të thotë që kemi një pritshmëri pozitive, por gjithsesi ajo që vazhdojnë të monitorohet është niveli në urën e Mifolit, i cili është shqetësues për momentin, pasi mbetet akoma në nivele kritike dhe maksimale. Me rast të familjes të evakuuar, çfarë do të bëjë? Atëherë evakuimin e familjeve ka përgjegjësi pushteti vendor, ka marrë gjitha masat dhe shpresojmë që të gjitha kapacitetet e konvikteve që kanë në dispozicion do të shpytëzojmë për të shkuar të gjithë të evakuarit. Për momentin të evakuarit janë tek të afërmit, si që ka ndodhë tradicionalisht në zonën e Novoselës, dhe shpresojmë që edhe me ndihmën e pushtetit vendor të bëjmë të mundur furnizimin me çfarë u nevojitet për të përballuar këtë situatë që shpresojmë të jetë sa më e shkurtër. Pushica Lumi Vlorës ka pasur dëmtim jo vetëm në rrugën e trafikut, por edhe në Kallarak. Po, është e vërtetë që edhe në Mesaprik, edhe në Kallarat ka patur dëmtime të urrës, të cilat edhe me ndihmën e Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe me angazhimin e Ministrisë të Mbrojtjes ne do të bëjmë të mundur që brenda të gjitha parametrave dhe standardeve për të bërë riparimin e tyre. Kështu që shpresojmë që edhe koha të përmirësohet për të na mundësuar që këtë lloj investimi ta bëjmë sa më shpejt që të jetë mundur. Ka pasur shumë një letër aktivatorës së fatit fitore nga informacionet, që situata ka dëmyrje për riparimin? Pikërisht jetë tek aginatura e fshatit fitore dhe ju e shikoni qartë që këtu jemi angazhuar që prej orës 3 të mëngjezit me të gjitha struktura dhe kapacitetet, janë angazhuar mjete dhe po vinë të gjitha materialet e nevojshme për të bërë përforcimin e kësaj arginature. Shpresojmë që, si që tha dhe drejtori, të kemi ullje të shpejt nivelit prurjeve të Vjosës, pasi shumë afër prej këtej, ka një ullje prej 20 cm në krahasim me një orë më parë
gjë që mund të reflektohet shumë më shpejt edhe këtu ku, ku ndodhemi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.